Shqiptarët e Trakës. Shqiptarët e Trakës janë një minoritet gjuhësor në Maqedoninë e Jugut dhe në Trakin perëndimore përgjatë kufirit me Turqinë. Ata flasin toskërishtën veriore, e cila është një deg e dialektit tosk të gjuhës shqipe, dhe janë pasardhës të popullsisë shqiptare të Trakës lindore që ka emigruar gjatë shkëmbimit të popullsisë midis Greqisë dhe Turqisë në vitet 1920-të. Kjo komunitet shqiptar njihet në Greqi si Arvanites, një emër që shpesh përdoret për të gjitha grupet me origjinë shqiptare në Greqi, megjithatë, zakonisht i referohet grupit jugor dialektor të arbëreshëve. Shqiptarët e Trakës perëndimore dhe në Maqedoninë greke zakonisht përdorin vetë emërtimin shqiptar-shqiptar për të identifikuar veten në vend të termave arbëresh ose arvanite. Ky përdorim thekson identitetin e tyre etnik shqiptar dhe dallimin nga komunitetet tjera shqiptare në Greqi. Gjatë perandorisë osmane, komunitetet shqiptare emigruan drejt Turqisë evropiane sot, Trakës lindore, sidomos në afërsi të Stambollit. Shumë shqiptar musliman arritën postet e larta në shoqërinë osmane dhe shumë prej tyre, më së shumti familja Qypriliu, u bën vezir të perandorisë osmane. Shumica e emigracionit shqiptar ishte nga veriu i Kosovës dhe të rajonit e Korçës dhe kolonjes të Shqipërisë. Pasardhësit e këtyre emigrantëve më vonë do të luajë një rol të rëndësishëm në rilindjen kombëtare të Shqipërisë si fan noli. Numri i shqiptarëve që jetonin në rajon është i panjohur, të dhënat statistikore të perandorisë osmane ishin bazuar në identifikimin fetar, quajtur millet. Kështu, ortodoks shqiptarët ishin pjesë e milletit rum ose krishter, ndërsa muslimanët ishin kategorizuar së bashku me turqit. Në mesin e kësaj popullsie, shqiptarët ortodoks në Trakës lindore ishin banuar në komunitetet pjesërisht homogjene, ose fshatrat apo lagjet, dhe kanë qenë kryesisht pasardhës të emigrantëve nga rajoni Korçës dhe kolonjes. Vendbanimet kryesore që këta shqiptar vinë janë Vithkuq dhe Qyteza dhe Folnin, kur jetonin në Trakë lindore dhe ende flasin brezat e moshuar me disa të rinj sot në Greqi, sot dialekti toskërisht e gjuhës shqipe. Data më e hershme e këtyre migrimeve është ndodhur pas pushtimit Osman në fund të shekullit 15-të. Në fund të shekullit të 16-të, ndoshta në vitin 1566, në bazë të politikës së zgjidhjes e zbatuar nga Sultani Selim I, 1566-1574, mira qytetarë të perandorisë osmane u zhvendos në Trakin lindore, e cila ishte braktisur për shkak e luftërave të vazhdueshme dhe sëmundjet. Pastaj ndodhi emigrimin e parë të shqiptarëve, i cili kolonizuan pjesën veriore e Trakës lindore, ku kanë punuar për ndërtimin e xhamis famshme Selimie të Edernes. Ngritën kampin e tyre në Zajlef i Madhe dhe Mandric, që më vonë u bë vendbanime të përhershëm. Vendbanimet u themeluan në afërsi të Zajlefit, ndoshta për arsye sigurimit që u përbë fshatin Zajlef i Madh. Në fund të shekullit të 19-të, Zajlefiotët themeluan dy fshatra të reja, Abalar, Zajlefopulo dhe Karasakli, Sako. Mandrica, edhe ajo fshat i takon geografikisht Trakës lindore, konsiderohet bashkë me fshatrat e tjera etnike shqiptare, që të ketë një origjinë të përbashkët nga Vithkuq. Këto fshatra etnike shqiptare të Trakës lindore ishin kohezive dhe të konsideruar ashtu nga zyrtarët konsulore në fund të shekullit të 19-të. Ata kishin antarësim përbashkë në shoqatave të mësuesve vendor dhe strukturat e kishës, qendra ishte katedralja e Dimotkës, etje. Fshati Vithkuq në kulmin e saj, që nga viti 1730, kishte me mira banor, ndërsa Qyteza dhe Qafzes ishin dy fshatra të vogla fqinje me disa qindra banor. Vithkuq me Voskopojen dhe vendbanimet të tjera në rajon ishin një nga qendrat më të rëndësishme në këtë kohë ku kishte shkolla, kisha, studiues të shumta, mësuesit dhe bamirës që kishin ardhur nga ky rajon. Në shekullin e 18, pjesa më e madhe e shqiptarve pranuan fen islam në Shqipërinë e Jugut. Marrëdhëniet mes muslimanëve dhe popullsit ortodokse të mbetur ndonjëherë rezultoi me tensione mes bashkësive. Pra, në vitin 1769, forcat lokale osmane hynë në Voskopoj dhe pas Vithkuq edhe vendbanimet të tjera që u plaçkitën. Banorët krishterë u larguan nga zonat dhe ikën në vendet të tjera, Korç, Kostur, Follorin, Krushev, Eti. Shumë u drejtuan për Trakës lindore, ku shumë kishin punuar si punëtor sezonal në fushat e pronarëve osmane.
ndërsa disa tregtarë e Voskopojës dhe Vidhkuqit emigruan në Vjenë, Budapest dhe qytete të tjera e Evropës dhe vazhduan aktiviteteve tregtare e tyre. Shqiptarët që shkuan në Trakë juglindore themeluan vendbanime që kujton vendbanime të origjinës e tyre në Shqipëri jugore, Vidhkuq, Sultançoj në Turqisht dhe qytesa, Ibrik Tepe. Pran këto fshatra ishin edhe fshatra të tjerë shqiptare si Altëntash, Azardere, Dere Pazar, Karacas dhe Halil Gjilanli. Këta njerëz që jetonin në këto fshatra mund të vinë nga emigracioni e vitit 1769. Të dy grupet e fshatrave, të veriut i migrimit e parë dhe në jug i migrimit të dytë, nuk kanë mbajtur lidhje të veçanta midis tyre, kryesisht për shkak të distancës që ishte e madhe dhe mbajtjes endogamisë strikte e i cili bëri këto fshatra homogjene. Shumica e fshatar ishin të përfshirë me bujësi dhe blegtori. Këto shqiptar ortodokse jetonin në fshatrat që ishin fqinje me popull turq ortodoks, gagauz, bulgar patrikane si fshati Bajramiç me 600 njerëz dhe shumë grek të cilët i përkisnin kishës ortodokse greke dhe mbështetur me kauzën greke. Për shembull, ka pasur shkolla greke dhe gjua greke ka qenë në kishë. Vitet që pasuan ngritjen në pushtet e gjonturqve të perandorisë Osmane, 1908-1922, solin ndryshime të shumta dhe dramatike të popullsisë së Trakës lindore. Situata u përkeqësua me shpërthimin e luftërave balkanike dhe rëshiti jashtë kontrollit gjatë viteve të luftës së dytë botërore. Fshatra shqiptare, duke ndjekur fatin e krishterëve në rajon greke, bulgare eti, ku vendbanimet u plaçkitën dhe banorët e tyre u dëbuan dhe shumë u vran. Zajlef i Madh, korrik 1913 dhe Abalar, nëntor 1913, janë plaçkitur nga turqit pas luftës së dytë balkanike në Thrakë lindore. Në tetor të njëjtit vit fshati Mandric u bë pjesë e Bullgarisë dhe u shkarkua nga forcat bullgare gjatë luftës balkanike ku banorët ikën në Trakë, fshatrat Palori, Ladhi, Metaksades dhe Vrisika dhe në Maqedoni, në Sedes, sot, Thermi, në Surokli, sot, Soroti, në Zangliveri, sot, Zagliverion, në Moshtjan ose Meshtena, sot, Mostheni, në Karman ose Karjan, sot, Karjani, i Kavalës dhe Osmanica, sot, Kalos Agros, në Dram. Pjesa më e madhe e Mandricës u zhvendos në Ambarqoj, sot, Mandraj i Kukushit. Në vitin 1926, familje refugjatësh nga Mandrica u zhvendos në këto vendbanime të Greqisë, Surokli, sot, Soroti i Selenikut 20, Kajaçali, sot, Triadion i Selenikut 9, Moshtjan ose Meshtena, sot, Mostheni i Kavalës 50, Ambarqoj, sot, Mandraj i Kukushit 200, Protoklisi i Maricës 60, Mavroklisi i Maricës 40, Overli, sot, Thorion i Maricës 10 dhe Osmanica, sot, Kalos Agros i Dramës 20. Ndërsa fshati Vidhkuq Sultançoj u shkarkua nga Osmanët në prill 1914. Kjo ka ndodhur për shkak se këto fshatra shqiptare ortodokse janë parë si të mbështetur kauzën greke, qeveria e turqëve të rinj ishte armiqësor ndaj tyre. Në korrik 1920 ushtria greke pushtuan Trakës lindore. Në regjistrimin e popullsisë bërë në dhjetor 1920, popullsia e fshatra shqiptare ortodokse ishte zvogëluar dukshëm. Është vlerësuar se gati 1/3 e atyre të vrarë nga turqit apo të vdekur nga vështirësit në batalionet e punës osmane gjatë viteve 1908-1920, ndërkohë që disa prej tyre ikën në Greqi dhe nuk kthyen pas përfundimit të luftës së parë botërore. Në përfundim të luftës greko-turke të viteve 1919-1922, Greqia dhe Turqia nënshkruan traktatin e Lozanës, e cila përfshinte një shkëmbim të popullsisë në mes të dy vendeve. Kështu, traktati i Lozanës kishte përdorur fen si tregues i përkatësisë kombëtare, duke përfshirë popullsive pa dispozitave etnike, madje edhe shqiptarët në këmbim të popullsisë. Si pas këti traktati muslimanët e Greqis u këmbyen me të krishterët e Turqis me një përjashtim të muslimanve e Trakës përëndimore dhe krishterve të Stambolit. Pas humbjes luftës greko-turke dhe traktati i Lozanës, në tetor 1922 greket evakuojnë zonën e Trakës lindore dhe populli ortodokse vendas nisën të emigrojnë në Greqi.
si pas kësaj dispozite, komuniteti shqiptar ortodokse I Trakës lindore u ri vendos në Trakë perëndimore, ku ata u vendosën kryesisht në fshatra të reja dhe etnikisht homogjene, ndërtuar në mënyrë për të strehuar refugjatët. Sot, kjo popullsi jeton në fshatra të njëta, por një pjesë emigruan në qytetet e mëdha të tilla si Selanik dhe Athinë, duke bërë gjuhën shqip më pak e folur. Shqiptarët ortodokse u zhvendosën në qarkun I Maricës, sot, Evros, në anën veriore si, Dikaja, Kavili, Sako, Kleiso, Neoheimonio, Thorio, Sofiko, Asimenio, Rijujo, Pithio. Në Macedoni dhe veçanërisht në komunën I Seresit si, Novosel ose Mahala Ere, sot, Neokorion, Bernar, sot, Paralimnion, Canos, sot, Nea Petra, Tolos, sot, Tholos dhe Gaskarka ose Kaskarka, sot, Kalokorion, Iselanikut. Shqiptarët nga grupa jugore e Trakës u vendosën në Sufli, ku fillimisht ata qëndruan për një kohë deri sa ato u vendosën në vendin e ri të banimit. Disa muaj më vonë, në vitin 1923, kjo popull u zhvendos në Jublindje, paralel dhe në afërsi të lumit Maric. Banorët e Sultançoit dhe Ibrik Tepe u vendosën në fshatrat Bintikli, riemëruar si, Tikion, Sot, Tikeron, Hanxha, Tarsio, Cakirgji, Pirolothos, Ferexhik, Feres, Marhanli, Peplos, Gemexhiqoj, Gemisti dhe Baçibej, Kipoj. Banorët e Altëntashit u vendosën në paradimi I Rodopit dhe Sarhanli, Ardanio, në Maric, ndërsa banorët e Gjilanlit dhe disa familje nga Karadza Halil në antheja të Maricës. Populli shqipfolësit banojnë 15 fshatra homogjene dhe 14 fshatra të përziera. Prefektura. Nëri fshatrave. Maric, Evros. 4 fshatra homogjene dhe 14 fshatra të përziera. Rodop, Rodopi. 1. Ksanti, Ksanthi. 3. Seres, Serai. 5. Selanik, Thessaloniki. 1. Kukush, Kilkis. 1.